Ditën e sot me ka rritje të infektimeve të COVID-19, teksa dje u raportuan 99 raste në 24 orë, sot Ministri e Shëndetësisë deklaroi 131 të tila, dërko nuk ka asnjë humbje jete. Muaj i gusht do t'jeti hapur për vaksinimin anti-Covid për çdo qytetar plus 18 vjeç, ndaj Ministri e Shëndetësisë i bën apel qytetarve të vaksinohen sa më parë për të mbrojtur veten dhe njerëzit e afërt dhe për të frenuar përhapjen e virusit të rrezikshëm. Vaksinat anti-Covid reduktojnë mundësinë e infektimit dhe shmangin në shkallë të lartë hospitalizimet dhe fatalitetet. Nëse dyshoni se jeni prekur nga COVID-19 apo keni shenja të sëmundjes, izoloni më njëherë dhe kontaktoni me mjekun tuaj të familjes për t'u testuar ose telefononi urgjencën kombëtare me numrin unik 127.